Të mëgjithve, jam Arigona nga Labbox. Projekti sodit është Labirinteli, një projekt ose një loj e cila e teston precizitetin tuaj. Se si ndërtohet, do t'a shohim tani. Dhe projekti imi preferuar i epizodës e parë të Labboxit, Labirinteli. Si që tregova më herët, këtë loj mund t'a luani për të matur precizitetin tuaj. Madje, mund të organizoni edhe një garë me shokët dhe shoqet, ashtu që të gjeni se kush është më preciz. Nëse ju pëlqejnë projekte të tilla, na vizitoni në webfaqen tonë Labbox Peak Education, e nëse postoni ndonjë projekt që keni kriju ju me Labbox, ju lutem na bëni tag, ashtu që të shohim edhe ne. Faleminderit shumë, shihemi!